Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha sot se synon të ndryshoj një marveshje të vitit 2013 me disë ish kryeministit Hashim Thaqi dhe ish sekretarit të përgjithshëm të NATO-s që ka të bëjë me mënyrën e veprimit të forcës së sigurisë në verim në vendit. A i bërë të komente gjatë një debati në Parlamentin e Kosovës i pyetur nga deputetët nëse kjo çështje ishte shtruar për diskutim gjatë vizitës së tij në selinë e NATO-s, ku më 20 prill ishte takuar me sekretarin aktual të përgjithshëm Jens Stoltenberg. Kryeministri Kurti në mandatin e parë të kryeministrit në muajin mars të vitit kaluar shpalosi një letër këmbim të muajit prill të vitit 2013 ndërmjetësisht sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Anders Fogh Rasmussen dhe ish-kryeministit Thaqi, në të cilën zoti Thaqi zotoi se forca e sigurisë së Kosovës nuk do të hyjë në verun e banuar me shumicë serbe pa një pajtim paraprak të forcave paqëruese të NATO-s. Po ashtu sipas letër këmbimit për të siguruar pajtimin, forcat paqëruese mund të këshillohen me komunitetin në veri. Kryeministri Albin Kurti tha se kjo është e dëmshme dhe duhet të ndryshohet. Një problematik që i ka rënjët 8 vite më parë nuk mund të adresohet e rregullohet përmes një takimi të vetëm që ishte dhe takimi im i parë në selinë qendrore të NATO-s. Atëherë e kam referuar çështjen në prokurori dhe tash çështja i mbetet prokurorisë për trajtim. Zoti Kurti të enten u përballet me akuza nga opozita për deklaratën e tij në Bruksel se një nga vlerat të cilave duhet të përballet Ballkani Perëndimor për të përparuar më shpejt drejt integrimeve është ballafaqimi me të kaluarën, që nënkupton largimin nga skena politike e institucionale të kriminalëve të luftës. Edhe më tej në rajon, tha ai, ka kriminal të lutës dhe kriminal të paqes që dominojnë institucionet dhe partitë politike. Pra, është më në rrezik Kosova prej teje, si i rekrutuar nga shërbimet serbe gjatë qëndrimit të në Burg, apo nga qlirimtarë që janë detyru me majtë pushkën dorë me luftu për lirinë e venit. Dush deklarohesh njëherë se qarkullojnë gjatë këto, edhe nga deklarimet e rrëna për me të shu, kujdes fjalorin parlamentar. Se i bahesh peng i shërbimeve serbe. Është rëndësishme që kryeministri jonë të deklarohet dhe të sqarohet për deklaratat e tina. Kush janë kriminal të luftës që sot gjinden në institucionet e Republikës Kosovës? A janë kriminal të luftës ata që dje ishin veteran dhe dje luftuan për shlirimin dhe pavarësimin e këtij vendit? Aktualisht disa nga drejtuesit më të lartë të ish ushtrisë qirimtare të Kosovës ndodhen në Hag të akuzuar për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit nga dhomat e specializuara të Kosovës që trajtojnë pretendimet për krime të luftës dhe pasluftës. Për Zërin e Amerikës, Leonas Shehu, Prishtinë.